i arsimuar, i dinjitetshëm me vlera e shumë njerëzor. Këto janë katër veçori të Jakub Krasniqit, që avokati e tij, Venkatezvarja Alejandra ja përmendi trupi gjykuës në seancën e së mërkurës, për ta bindur që klienti i saj nuk është kriminal lufte. Kjo krahas kundërshtimeve në 6 pika që ja bëri zyrës së prokurorit të specializuar. Ajo e nisi me pozitën që Krasniqi mbante gjatë luftës e që tha që po keq kuptohet apo qëllimisht po keq shkruhet nga ZPS. Zëdhënësit nuk përfshihen në çështje operacionale ushtarake. Roli tyre është kontakti dhe marrëdhëniet me publikun. Ky i nderuar gjykatës ishte pikërisht roli që ka luajtur zotri Krasniqi atkohë. Tutje mbrojtja largoi Krasniqin nga përgjegjësia për gjitha komunikatat e UÇK-s, pasi u tha se të njëjtat ishin publikuar edhe para se ky të vendosej në këtë post. Komunikata e parë është nxjerrë në vitin 1994, ndonse kjo është shumë kohë më përpara se Krasniqi të bëhej zëdhënës i UÇK-s. Letra dokumente të tilla që prokuroria mund t'i ketë gjetur në shtëpinë e Krasniqit, nëntorin e 2020-s, jo domosdo janë të tij, sipas avokatës. Ai është shkrimtar dhe historian, ai mbledh materiale për librat e tij të shumta. Në seancën e fundit për këtë javë u tha se prokuroria gaboi kur e akuzoi Krasniqin për vrasje e maltretime në pjesë të ndryshme të Kosovës, por një kohë që nuk ka qenë fare këndej pare. Të kundërtën, sipas avokatës, nuk mund ta vërtetojnë as dëshmitarët e thirrur nga prokuroria, pasi deklaratat e tyre, sipas saj, janë veç thashëtheme.